Jetulla, ne mor tem, ne mor kaj donatorve, kam qelë sa të shpis tonë dhe të re. Njonin prej donatorve e kem me vete, donatori i kësaj shtëpije, pa dhe donatori i hershëm jeti ma bokone. Mehmet Faq, Mehmetën e po kam qëtë me të ndërru, me të lanë qelësin, e të jetë e kujnë. Fëndejtë shumë. Edhe me kam knarësinë në djerën, sa të jenë mesin e juj, këtë bëzën familjar, për ndryshe qelësin dhe të adhëmë zotit shpisë. Fëndejtë shumë. Qelë Jetulla Regja 5 antarë. Vizita jo në pare gjithështë. Morën pa punë, shtret pa punë. Telefonit. Në malë që shtypëm se smin. A më ashtë me që jetë lasë këmë bëshme në ha? Jo, la kërë. Pse? Jo, pse, se sa... Për shka më dhejtë në punë, më dhejtë shtu. Jo, gjenë ju, me të afru dikosh ju, se shë kumë ditë kur, kur da zotë. Jetë Allah në këna marë më të një shpirë. Fërndi e sënë, dhe që do të rafë. Dhe shpërblif, falimendit shumë. Dhe shpërblif. Dhe që do të rafë, juve. Kush ka bu mirë zotë shpërblif, të rafë, me gjatë njërë, me familë, me kretë. Sot në Konakun e Ri, Jetulla përshëndetje. Përshëndetje. Qëshje? Mirë, së nësë fërndet, duke fërnderu juve se alinit, duke fërnderu dënaturit, astriak, duke fërnderu hujzës, ushtrimit, ju fërndet shumë, juve, kredve, në këni bo mund për neve shumë, zoti pështu, zoti në roft, të natë mirët. A të pëlqej shpia? Shumë, shumë ka pëlqej, shumë e mirë. Shumë e knashme. Zoj, që është për ndihën e sëdë? Shumë mirë, falim dhejë prej të gjellë. Për këni e gëzu më shumë që u botë në shpi? Për fëmi më shumë. Pse? Po si shda në unë si shda prejnë për fëmi gëzu. Jënë gëzu fëmija, jënë gëzu të mlaj, jënë gëzu na, jënë gëzu donatorët, njëni prej donatorëve. Të kësaj shpije... Mehmet tha që i bashkëdhëtari jonë që jetën dhe punën në Austri. Mehmet përshëndetje. Nuk është donacioni ju i parë të jetimet e Balkanit, si pëndirë sëd, kër e pa shpijen që shtë dëk, edhe cilë është mesajë ju i. Dratë parë përshëndetje. Me pak fjallë nuk përdi si me përshkru, të e po parasysh kër ke marë rodhën e parë, ku ishën, kur tash e shef, ku ka nërë, nuk di njëri si e përshku. Nëm për veti kam knaqësi shumë të madhe sa t'jim në mesin e juj. Falënderit shumë. A të pëlqej shpia? Pashtej për me. Shtëpia, fantazi, familjes i orëjmë, gjithat mirat. Falënderit. Pa të kenë, të tash e të tjetë sa ma të lëmë të ratë. Një kësisht e falënderoj kompaninë tonë, fjemen atë në samë, që ma dhanë mundësin mu t'jem tash i përgjellur i tyre. Një ashtu juve ju farëndyroj për zemërsisht stafin e jujt në këmushëm. Këti urimi bashkëngjitemi edhe na përshëndesim kompanin ku punën Mehmeti në Salzburg të Austrisë, e cila në organizimin e Mehmetit ka grumbullu shumën prej 10.000 euro për këtë familje. Pjesën tjetër do i publikojmë donatorët në listat e donatorëve kur bëhet publikimi për këtë familje. Për ndryshe po na kalojnë ditët me gëzim sa u gëzu një familje në Suharek, tash kjo këtu në Komoran, e këto gëzime do të mundohemi deri në pikën e fundit ti përcjellim tek shumë familje, gjithmonë duke ju falëndëru edhe duke qenë mirë njohës për herë ndaj juve që po na jep një mundësi që të këthejmë busqeshje të shumë për mire. Kjo është të gëzimi kësaj dite, bë mirës, unë e Mehmeti, Gjaviti, familja, lutëmi për ju, zote kërë mësion, familjes, për hajo kovë zërtareshtë.